Kush është ish ushtaraku i forcave të armatosura shqiptare, i arrestuar dhe burgosur dy herë në emër të lirisë. Ai ka lindur në 8 qershor të vitit 1976 në qytetin e Fierit, ku ka banuar aty për pak dite, më pas është transferuar në Tiranë. Dritan Goxhaj, sot prind dhe familjar, vjen nga një familje ushtarake, pasi babai i tij, Laver Goxhaj, po ashtu ka qenë ushtarak. Teksa ishte pjesë e forcave të armatosura shqiptare, Goxhaj shkon në Kosovë për t'u bashkuar luftës dhe luftëtarve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës, aty ku ka rol aktiv për luftime me armë e po ashtu edhe në kontakte me partner ndërkombëtar. Në momentin e largimit drejt Kosovës, Goxhaj ka mbajtur në Shqipëri gardën e oficerit pranë shkollës së aviacionit dhe marinës në Vlorë. Pas kësaj ai kthehet në Shqipëri, aty ku nga fitimtar lufte akuzohet, hetohet, gjykohet dhe dënohet për dezertim, duke kaluar afro një vit në burg. Sot 47 vjeç, ish ushtaraku ende dyerve të drejtësisë, pasi arrestimit më 31 korrik të 2023-shit për llogari të gjykatës speciale, e ngritur për të hetuar e gjykuar krimet e luftës nga ish anëtarët e UÇK-s, i ka shtuar atij një tjetër kalvar.